Me ndryshimet klimatike, zjarret janë duke u bërë gjithnjë më agresiv, duke dëmtuar jo vetëm pronat, pyjet dhe banesat, por edhe jetë njerëzish. Sipas një analize që ka bërë Ministria e Shtetit për Pushtetin Vendor, Shqipëria ka arritur dhe kaluar standardin e BE-s për numrin e zjarrfiksëve për banor, por ndërkohë është shumë pas me mjetet dhe logjistikën. Gjatë dekadës së fundit, që prej vitit 2016, kur bashkitë morën zyrtarisht menaxhimin e këtij funksioni nga Ministria e Brendshme, numri efektivëve zjarrfikës ka pësuar një rritje pothuajse dyfish. Nga 739 punonjës që ishin në fillim të procesit në vitin 2024, ky numër ka arritur në 1371 në fund të 2024-s. Nëse në vitin 2015 vendi numëronte vetëm 0.38 zjarrfikës për çdo 1500 banor, sot kjo shifër ka arritur në 0.86. Kjo rritje jo vetëm që tregon një trend pozitiv vendas, por e vendos Shqipërinë në një pozicion mjaft të favorshëm në raport me Bashkimin Evropian, ku mesatarja 27 vendeve anëtare luhatet rreth nivelit 0.81. Për shkak të nevojës për të zbatuar standardet minimale të personelit, bashkitë e vogla rezultojnë të kenë më shumë zjarrfikës për frym se ato të mëdhat. Paradoksi më i madh vërehet në Tiranë, e cila pavarësisht se disponon 3 stacione, shënon numrin më të ulët të efektivëve për banor, e diktuar kjo nga densiteti ekstrem i popullsisë, ndërtimet e larta dhe sfidat e qarkullimit rrugor. Në krahun tjetër, situata e mjeteve paraqitet më problematike. Treguesi i automjeteve zjarrfikës mbetet në kuotën e 1 mjeti për çdo 10.000 banor, një nivel pothuajse i pandryshuar nga viti 2023. Trendi në rënje i mjeteve funksionale shpjegohet kryesisht me daljen e tyre nga shfrytëzimi për shkak të vjetërsisë. Në logjistik kemi një hendek të madh me vendet si Gjermania apo Austria, pasi në këto shtete standardet janë shumë rigoroze, ku zonat urbane me densitet të lartë mbullohen me një automjet për çdo 500 deri në 1000 banor. Përballë efekteve gjithnjë më të prekshme të ndryshimeve klimatike dhe shtimit të fatkeqësive natyrore, të dhënat tregojnë se personeli trajnuar nuk mjafton pa investimet e duhura në infrastrukturë. Nevoja për mjete të reja, veshje mbrojtëse dhe pajisje moderne është tashmë emergjente.